Kufiri mes Shqipërisë dhe Kosovës dikur dalloi nga Mali, që si i prerë me thik në pjesën tonë ishte i zhveshur dhe i that, ndërsa në Kosovë plot pemë dhe gjallëri, kurse sot kësaj pamje e shtuar edhe autostrada, sa po kalon doganën e Morinit nuk është e vështirë të kuptosh se nuk je më në tokën shqiptare, jo më shumë prej doganierve se sa prej pjesës tjetër të autostradës që është ndërtuar në Kosovë. E vlerësuar si vepra më e madhe infrastrukturore në të gjitha kohërat me një investim më shumë se 1 miliard euro, rruga e kombit dal nga dal po degradon dhe është e vështirë të besohet se ajo ka përfunduar 4 vite më parë. Në fakt, që nga ajo kohë, shumë punime në të nuk janë përfunduar, ndërkohë dëmtimet janë tepër të mëdha, sa që një firmë private që sapo ka marrë përsipër shërbimet e mirëmbajtjes nga tuneli i Kalimashit në Morin, e gatë pamundur të bëjë ndërhyrje të mëdha në projekt përveç se të pastrojë rrugën. Rëshqitjet e inerteve nga faqet si për rrugës, mos përfundimi i brezave mbrojtjes dhe trafik ndarësve, kanë bërë që segmentin nga tuneli i Kalimashi deri në Morin, në një gjatësi prej 40 km të shënohen 23 të vdekur e dhjetra të plagosur, raport ky shumë më i madh krahasuar me rrugën e vjetër. Përdoruesit e rrugës e konsiderojnë të pafalshme këtë gjendje, e cila krahasuar me pak kilometër më tutje në Kosovë ndryshon 100%. Autostrada është mirë me sinjalizime, do më në ndërtu në mirë. Ta shka për t'i korë, ndo është ma mirë, po si nuk e kemi post, kjo ma, do më ma mirë a mundshme. Në segmentin Kukës Morin, mungojnë bi dhe nën kalimet për banorët, nërko që 7 urat janë ende një kalimshe duke te i kaluar shdo afat për përfundimin e tyre. Aksidenti i fundit para pak ditësh i mori jetën disa udhëtarve nga Kosova, të cilët mendonin se edhe ura në Morin do të ishte me dy kalime dhe përfunduan në Humner. Në dy anët e rrugës pikërisht këtu pranë fshatit Morin, vetëm 1 kilometër pas hyjnë në doganën e Morinit, janë 5 tufa me lule që përkujtojnë 5 viktima të rrugës, mes tyre edhe 2 fëmijë të shkollës së Morinit, viktima që kanë ardhur nga mungesa e elementeve të sigurisë në rrugë. Kanë nevojë për urat e dyta dyshore, kanë nevojë për mbikalime dhe rrugë dyta dyshore, se na sot kemi ngjel na qenë si fshat, njëse me na vdek një njëri, dhe me njëftu polici, organet, kompetente, ma me bloku rrugët. Një kilometër më tutje në Kosovë ka një tjetër situatë. Autostrada që mban emrin e ish presidentit Kosovës Ibrahim Rugova ka parametra bashkohor dhe numri i aksidenteve në të është i papërfillshëm krahasuar me atë në Shqipëri. Nuk mungojnë mbikalimet, është i plot ndriçimi, sinjalistika ndarjet dhe madje edhe rrethimi i jashtëm për të penguar hyrje në autostradë të kafshëve. Edhe mbikalimet e nënkalimet janë një problem i zgjidhur dhe autostrada është në parametra bashkohor. Në Kosovë nuk është lënë që dëmet të bëhen sa një mal, por çdo dëmtim riparohet në kohë. Këtu janë zgjidhur përfundimisht problemet e mbi dhe nënkalimeve, ndriçimi, siguria e të tjerë.